A jeti e lumtur në këtë fazë të jetës tënde? Vjen një moment në jetë, Alketa, që ti e kupton shumë mirë dhe shumë qartë që në fakt gjithçka nis te ty, mbushet nga ty dhe përfundon te ty. Është dikush në jetën tënde tani? Shiko, dashuria është trimëri. Të duash realisht, të duash vërtet, të duash pa paragjykime, të duash pa llogari, të duash pa u ndikuar nga mentaliteti, pa duhet. Unë dhe ti lusnim natën që dhe pak të zgjaste, të mos kish agim, edhe dielli fare të mos linte, vetëm unë dhe ti. Pse nuk ka ardhur fëmia Rovena në gjithë këto vite nga këto lidhje dashurie që ke pasur? Ti çfarë ke fituar dhe ke humbur nga dashuritë e jetuara? Unë kam jetuar. Ti je një grua me parime të forta, pa sa je liberale, aq je konservatore. Vajzat, edhe kur familja nuk i mbështet vetë sot në kohët që kanë ardhur, duhet të kenë bagazhe, duhet të kenë me vete gjëra. Jo të jenë vetëm të ndërrojnë pse unë gjithë do marr një burr me para. Është e tmerrshme. Cikli i famës, kodër mal fush. Si e ke përjetuar ti? Fama duhet vi natyrshëm. Jo duke u qerrë dhe duke e kërkuar, duke e bërë qëllim në vetvetve. Dua të bëhem e famshme. Bryla, gjëra, pislëqe, intriga. Në qiellin ton, prej gjakut ton bleron ti. Jo nuk bleron, po lulëzon dafin. Çdo të për ty të dorëzohesh megjithëse përpara një buri. Victor Hugo thot, dashuria është reduktimi i gjithësisë në një qenie të vetme. Nuk dashuroni mund dhe ti, por dashuronte dashuria, një dashuri në fshetësi? Më e fshetë se fshetësia. Ti një ditë të më kërkosh, të jetoj vetëm për ty, e unë do ta bëj. Kjo studio në fakt është mbushur me aromën e parfumit tënd dhe është ajo aroma e një jete të jetuar me shumë dashuri në të gjitha dimensionet e dashurisë, me fjalët e saj, me përvojat e saj, me zhgënjimet e saj, me ringritjet e saj, me sfidat e saj, me lumturitë dhe lotët. Sot është me mua Rovena Dilo. Edhe ky është një episod që unë e kam shumë për zemër sepse kemi kohë që kemi folur për të bërë një bisedë zemrash bashk. Të falenderoj shumë që më ke ftuar, të falenderoj për gjithë fjalët kaq të bukura që the, edhe më vure përpara një përgjegjësie shumë të madhe, sepse më prezantove shumë mirë edhe uroj ta meritoj. Unë jam e bindur që do ngacmoj disa tela tani e do hapim bashkë disa kuti që mbase nuk e mundur do t'i shpalosësh gjatë jetës tënde. Kjo është një bisedë shumë e thellë, shpirtërore. Bisedat në këtë podcast janë biseda frymëzuese, edhe nuk janë të lidhura vetëm me karrierën, me numrin e klikimeve, me këngët dhe me historinë muzikore të jetës tënde në këtë rast. Kështu që gjëja e parë që do të pyes njerëz si mund ta ruajë një grua sharmin edhe pasi vitet ecin edhe koha lëviza krepat. Mendoj që edhe gjendja shpirtërore shpesh herë të ndryshon edhe ty vetë, të bën ndryshe, të bën të dukesh ndryshe. Kur je i lumtur, je shumë i bukur. Kur je i mërzitur, nuk je ashtu. A jeti e lumtur në këtë fazë të jetës tënde? Mendoj që po. Çfarë të bën të lumtur? Rovena. Vjen një moment në jetë, Alketa, që ti e kupton shumë mirë dhe shumë qartë që në fakt gjithçka nis te ty, mbushet nga ty dhe përfundon te ty. Njeriu ka shumë dashuri dhe nuk e definon një dashuri njeriu. Nëse do definoj nga një dashuri do të ishte diçka absolute, po unë nuk besoj tek gjërat absolute. Ke jetuar shumë dashuri në jetën tënde? Besoj, po, unë mendoj që kam dashuruar më shumë se një herë. Kështu që ne gjithmonë kur dashurojmë mendojmë që ajo është e vetmja dashuri. Ky është, le të themi, thelbi i njeriut romantik. Njeriu romantik mendon që ka vetëm një dashuri. Pastaj ti fillon dhe jeton, ti fillon dhe bëhesh e vërtet, ti fillon dhe kupton që kjo jetë kur ne jetojmë nuk është një jetë e shkurtër, është një jetë shumë e gjatë, për fat të mirë dhe për fatin e madh. Dhe do të ishte një mrekulli nëse ne do të jetonim një dashuri të gjatë 50 apo 60 vjeçare. Është një mrekulli, është një fat shumë i madh për ata që e kanë jetuar.
dhe e kanë përjetuar dhe janë të vërtet në atë që thonë. Sepse mund të ketë shumë njerëz që janë bashkë dhe pretendojnë se duhen dhe nuk duhen. Ne nuk dim asgjë se çfarë në të vërtet është e vërteta. Ne dim vetëm të vërtetën tonë. Dhe sa jemi ne të gatshëm të jemi të vërtetë me të vërtetën tonë, kjo pastaj është një përballje dhe një ballafaqim shumë i madh, shumë i rëndësishëm dhe shumë i rrallë. Dashuria ndryshon formë, trajt, ndjesi edhe në raport me vitet e rrugtimit ton jetësor, domethënë kur je 20, 30, 40, 50, ti që ke jetuar disa përvoja të forta shpirtërore, a je ndryshe në fakt? A i përjeton ndryshe? Mendoj që ne pothuajse duam gjithmonë njësoj, sepse në fund fare dashuria është e jona. Nuk është asnjëherë ai tjetri. E di kush dashuron njëri që kërkon të jetë i lumtur, njëri që s'ka frikë. Dashuria është trimëri. Të duash realisht, të duash vërtet, të duash pa paragjykime, të duash pa llogari, të duash pa u ndikuar nga mentaliteti, pa duhet. Sepse në përgjithësi njerëzit lidhen apo mendojnë që duhet të jenë me dikë sepse duhet të jenë me dikë. Është dikush në jetën tënde tani? Shiko, kësaj pyetje nuk dua t'i përgjigjem. Këtë dua, kjo është një gjë diçka që dua ta shmang. Për martesën si ke menduar gjatë kohës që ke qenë dashuruar? Ka qenë një stacion final kulmor i ndjenjave të tua i dashurisë, i kohës që ke investuar energji, si ëndrave që ke ushqyer apo? Martesa kur janë bërë, mendoj që kanë qenë një lloj finalizimi. Ne mendojmë që martesa të bën të lumtur, po në fakt të bën të lumtur partnerin në të gjitha format e lidhjes. Pse nuk ka ardhur fëmia Rovena në gjithë këto vite nga këto lidhje dashurie që ke pasur? Ka qenë një zgjedhje apo thjesht nuk ka ardhur? Në fillimet e mia nuk e mendoja. Kuptohet në atë moshën kur ndoshta vjen dhe natyrshëm edhe pa mendje. Dhe jeta rrithte me gjërat e bukura të saj, të pafundme, se kuptohet kur njeriu shiri është shumë i ngarkuar me jetën e tij, jeton shumë intensivisht. Pastaj kur e kam dashur nuk ka ardhur. Ti çfarë ke fituar dhe ke humbur nga dashuritë e jetuara? Unë kam jetuar një jetë të mrekullueshme, mendoj. Edhe kam qenë me shumë fat, sepse të duash dhe të duan është fat shumë i madh, Alketa. Edhe të mos mbartësh asgjë, të mos kesh trasta dhe thes mbas shpine në kuptimin emocional etj, është një gjë shumë e mirë. Ke një qasje shumë optimiste që do bëj të reflektoj shumë njerëz që janë në një moment krize apo mbyllet një raporti që nuk funksionon. Do të citoj një aktor që për fat keq nuk jeton, më Heath Ledger, i cili ka thënë, të gjithë të pyesin, a ke makinë, a ke shtëpi, a ke fëmijë, po grua ke, po si nuk pyet një njeri, thot Heath Ledger, a je i lumtur? Dhe thot, jeta nuk është supermarket, thot. Jeta është shpirt. Pra, sot jeta është bërë prakticitet dhe është bërë totalisht materialiste, pra ky mentaliteti, ky detyrimi që duhet bësh këtë dhe këtë po si bëre këto, ti s'ka asgjë. Njerëzit i bëjnë të detyruar shpeshherë. Nga ky mentalitet, kjo shoqëri që na rrethon që i detyron njerëzit shpeshherë të bëjnë gjëra pa dëshirë, po sepse duhet, sepse kështu është formati. Cilat janë parimet e tua në dashuri? Ti je një grua me parime të forta, po ai sa je liberale, aq je konservatore. Jo, unë jam liberale, unë jam tolerante, nuk jam liberale në kuptimin, pra unë toleroj. Pra unë i di kufit e mi, di të mos bëhem as barra as e bezdishme, as mos si të prish qetësinë, të prish punët. Pra di ku jam unë dhe di ku është tjetri, gjithmonë. Nuk do të ndjehesha mirë nëse do të kisha dikë që më tradhton. Nuk do ta shtyja gjatë, le ta themi kështu. Sepse nuk do ta falje, nuk do ta toleroje, nuk do ta kaloje. Vjen një moment nuk e toleron dot. Pse bëjnë sikur tolerojnë, nuk tolerohet. Tradhtia jo, po pse duhet të tolerosh tradhtin? Nëse partneri yt shkon me një tjetër, pse duhet të rishti me të? Për çfarë shkon partneri yt apo burri yt me dikë tjetër? Pse do ta tolerosh? Ti mund ta tolerosh deri në momentin që nuk e di dhe vetëm dyshon, por në momentin që e mëson, për çfarë duhet ta tolerosh? Për çfarë duhet të rish? Ja, sepse vajzat janë të pavarura, sepse vajzat kanë një fëmijë, sepse janë shtëpiake dhe varen tërësisht nga burrat, sepse s'kan forcë
Okej. Sepse familja i detyron, se shoqëria i dënon e të tjerë. Po them në rregull, po mundohem t'i kuptoj. Po nuk jam unë kjo. Nuk është Rovena kjo dhe besoj që shumë femra mendojnë si unë. Çfarë do t'i thojë këtyre vajzave? Shko, mua më vjen keq nëse një vajzë është e varur totalisht nga një burr dhe nuk ka ç'bën. Është shumë e rënd, nuk mund t'i them asgjë. Nuk mund t'i them lëre burrin se po të tradhton, ndërkohë që ti s'ke ku shkon. Këtë se them dot. Por unë do doja shumë që vajzat, prandaj duhet që vajzat jenë të mençura, të shkolluara, të jenë të punësuara, të kenë familje që i mbështesin që në zanafil, që në lindjen e tyre, që në zanafillën e kësaj jete. E the shumë bukur të kenë aleat nëna dhe babai që ndonjëherë i braktisin në moment si ky. Çfarë, se unë ndonjëherë them kështu, 20 vitet e para janë vitet më të rëndësishme të njerëzit. Ato janë lumturi ose fatkeqësi. Më fal që e them kështu, po ato janë vite që të shënjojnë, ato janë vite që të bëjnë të bukur, të mençur, tolerancë, të japin një lifestyle, të japin një dëshirë për të ndërruar ose jo, të japin vendosmërinë, kurajon, të japin personalitetin, ta jep nëna, babai, gjyshrit, hallat, gjithë këta. Dhe arsimimi, pastaj. Po kjo familje, e qëja e parë që duhet të t'japi është kjo, të të arsimoj mirë, se ti kur ke arsimin, kur ke shkollimin me vete, kur ke dijen, se dija shumë e gjërë, po sa do pak, e di si jeti. Çfarë të ka dhënë nëna dhe babai ty? Këto më kanë dhënë, dhe atyre ua kanë dhënë prindrit e tyre, dhe prindrit e tyre kanë menduar për të njëjtën gjë, kanë menduar si ti bëjnë ta njerëz të jetojnë mirë, të jetojnë të pavarur, të jetojnë të lirë, të duan, të tin të duan, pra kjo është, se kur ti ke frikë që s'ke asgjë dhe aman të gjej një burr që të më mbaj, ti shijon. Jeta është ta shijosh, se ti kur lexon, kur mëson, kur krijon bagazhet e tua, të tuat, jo të tjerëve. Bagazhet janë të lumtura, sa qevesh kur ke valigjet e tua të mbushura plot për shkakun, po ti ke zbrazur. Ndërkohë jeta 20, 25 vjet është që ti mbushësh to bagazhe. S'ka rëndësi me çfarë. Ty të pëlqen letërsia, një tjetër të pëlqen gjuhët e huaja, një tjetër të pëlqen muzika, filmi, arkitektura, dhe ti mbush to bagazhe. Sa më shumë ti kesh gjërat e tua, ti s'ke vend për bagazhet e atij burri tjetër. You did it your way. Në fund fare bëre edhe vetë ç'doja. Unë kam të tuat, thua. Unë kam të mijat. Do dhe ti vesh tu në krah, vëri. Po unë kam të mijat, s'kam nevojë për tuat. Hajde ndajmë gjëra të tjera. Hajde mbushim ca bagazhe të tjera bashkë. Pse valigje ka sa duash. Po duhet shkosh me paj. Pse dikur para 300-400 vetësh baballarët e kamur i jepnin vajzave prikën. Nuk e jepnin kot. Shumë e bukur, ëh, koncept shumë i bukur, nga gjërat më të bukura të traditës shqiptare. Shumë fantastike. Jepnin prikë të madhe vajzave. Si jepte krenarina ai. Se kokë lart ajo, thoshte, un kam sjell këtë dhe flori dhe falit dhe veshje dhe s'kam pas nevojë të ma blieti. Un jam shumë e bindur që vajzat, edhe kur familja nuk i mbështet vetë sot në kohët që kanë ardhur, duhet të kenë bagazhe, duhet të kenë me vete gjëra. Jo të jenë vetëm të ndërrojnë pse unë gjithë do marr një burr me para. Është e tmerrshme. Ai burri mund të vijë me para dhe është gjë shumë e bukur. Të gjithë ne e duam paran, sepse jetojmë më mirë, bëjmë gjërat që duam. Atë ka dashuruar në një burr siç meritoi aty ti ishe dashuruar? Patjetër që më kanë dashuruar fort, por angopet një ju ndonjëherë me dashurinë dhe ndonjëherë ndodh që në një dashuri dikush do më tepër se tjetri. Dashuria e parë e një vajze është babai dhe dashuria e madhe pastaj është djali kur bëhesh nën. Po ti dashurinë e parë ke patur si gjitha vajzat babain tënd, i cili do të qenë heroi yt me siguri, nuk e di nëse e ke kërkuar tek burrat e jetës tënde babain tënd, copzat e tij, vlerat e tij, mënyrën se ta jep ai dashuria, se ne mundohemi ta riprodhojmë atë ndjesinë e të qenit mirë në neurolën e dashurisë së babait. Edhe nuk e di çfarë ka lënë babai tek Rovena. Unë mendoj që babai jam unë. Unë jam babai im dhe nëna ime dhe shumë njerëz të tjerë të familjes time. Unë i ndjej, nuk e them kot. I ndjej dhe stërgjyshrit. Unë jam njeri shumë i ndjeshëm, Alketa. Shumë i ndjeshëm. Nuk e di është mirë apo është keq, nuk e di është fat apo mallkim, po unë jam shumë e ndjeshme. Dhe kur je ndjeshme, çdo fjalë, çdo situatë, çdo gjë e përjeton thellësisht. Dhe kjo është një ngarkesë shumë e bukur. Është është një mbajtje shumë e bukur, sepse dhe kur ti humb babain, deri në atë moment je fëmijë. Momentin që humb babain, në momentin që kam humbur babin, unë zgjova, unë rrita. Si isha më fëmija. Dhe ke dëgjuar shprehjen thon burri është shtylla e, babai është një shtylla e familjes, atëherë unë e kuptova se pse babai
është shtylla e familjes dhe kur nuk është agresiv dhe nuk është i dhunshëm siç e babai im, kishte një njeri i qetë olimpik. Dhe kur ikën një babai i tillë, ty të tronditet ai bazamenti i madh. Kjo është. Aty unë e kuptova kur babai im iku se çfarë kishte ndodhur, çfarë ndodh kur të ikën një prind kaq i dashur, kaq i bukur, kaq i mirë, kaq i pazëvendësueshëm. Çfarë mendimi ke për artistët që e kthejnë emrin e tyre në brand? Se ti ke qenë Rovena e famshme tek bloku ku ne pinim kafen për vite të tëra, mbidheshim grupe të rinj dhe sa na shijonte ajo kafe tek Rovena dhe çu bën me Rovenën. Shiko, në kohë që kanë ardhur të bëjnë shumë mirë sepse ata që e kthejnë në brand e bëjnë për një arsye ekonomike apo jo. Pse e krijove Bar Rovenën? Shiko, Bar Rovena është një tjetër histori. Bar Rovena është pronë e familjes, është tokë e gjyshit tim, pra është tokë e nënës time. Dhe Bar Rovena u krijua si rezultat i dëshirës time dhe të vllait tim për të ardhur nga Greqia, parave që unë aq herë kisha punuar 8 vjet atje dhe kënga ka lek, gjithmonë ka pasur lek, dhe ato para u hodhën tek Bar Rovena. U bëi bar i bukur, erdhi kliti e ndërtoi vllai im. Pse u mbyll Bar Rovena në kulmin e suksesit? Bar Rovena u mbyll sepse ne jetojmë në një vend padrejtisht që quhet Shqipëri. Çdo ditë në këtë vend Alketa ndodhin padrejtësi, që ne i dim dhe nuk i dim. Në rastin tim ajo u mor vesh atëherë sepse isha unë e njohur. Dhe pak a shumë njerëz e din, pak a shumë din një majën e icebergut, një 1%. Bar Rovena është rrëmbyer, është vjedhur nga njerëz me shumë pushtet, të cilët në këtë moment janë të fuqishëm sepse kanë paranë dhe pushtetin, blejnë gjukatësit, blejnë çfarë të duan, si të duan, çu të duan dhe e bëjnë të bardhën, të zezë. Ndërkohë që unë jetoj edhe në Greqi, sepse kam një shtëpi të gjyshit tim në Greqi. Në Greqi nuk imagjinohet të vjedhin pronën. Nuk ndodh në Greqi që t'i vjedhin një individi çfarëdo pronën, një shqiptari që e ka pasur rënoj nuk e ka vjedhur dot shteti grek. Nuk të vjedh njëri pronën. Pronën e babait, fëmijëve të babait nuk ja vjedh dot. Edhe sikur njëri ti teket jetë budallave, do dojë t'ju amarrë këtyre fëmijëve. Në Shqipëri kjo që ndodh, nëse në Greqi do t'i kishte ndodhur kjo Anavisit, po them, një artiste e si unë, do kishte dal Athina të mbronte jo Anavisin, po të drejtën, se Athinjoti apo Thessalonikioti e di që në momentin që ja marrin Anavisit pronën, imagjinoje dikuj që se njohen se do t'ja marrin pronën. Luftojnë për kauzën. Luftojnë për kauzën. Për shembull, shteti grek që janë një fqinj me ne, janë një komb i mafian, një komb krenar. Ata duan njëri tjetrin dhe e mbrojnë njëri tjetrin. Dhe unë sa herë shikoj padrejtësi këtu që si bën përshtypje njeriu, ne vazhdojmë jetojmë, se ne jetojmë vetëm në atë baçën ton. Këta jemi ne shqiptarët. Ne nuk e duam njëri tjetrin. Nëse ne do ta donim njëri tjetrin, do ishim sot ku diun siç i futët. Por ti zgjodhe të qëndrosh, por ti përsëri zgjodhe të qëndrosh në Shqipëri. Unë jam akoma në Shqipëri, unë jam akoma në gjyqe. Unë akoma dua të besoj që një ditë ata gjykatësit, se nuk dua t'i përfshit gjithë, ata që blihen e shiten për 10 lek dhe 20 lek, nuk do t'jetë kështu një ditë. Akoma dua të besoj. Çfarë i do Shqipërisë ti, Rovena? Të recitoj Andon Zako Çajupin, që e kam dhe nga Zagoria. Më mëdhej quhet toka, thaj, ku më ka rënur koka. Ku kam dashur nënë e atë, ku më nje dhe guri thatë. Të parët ku kanë qenë dhe varret që kanë lënë. Pra, adheu është një gjë e jotja. Edhe sikur të dali një pushtetar dhe një i fortë dhe ti duket sikur e mori, asgjë s'ka marr. Adheu është i shqiptarëve. Dhe çdo njeri në fund fare rron për një emër. Se ti do ikësh nga kjo botë, edhe miliarda të kesh, edhe pronat më të mëdha, ti do ikësh tek ajo 2 metrë shijot, dhe çfarë do të mbetet ty? Pa emrin, çfarë do thuhet mbrapa? E di çfarë do thonë njerëzit për atë emrin e keq, atë që ka vjedhur, ka persekutuar, ka rrëmbyer, ka shndëruar njerëz. Ai dhe çfarë lë mbrapa ai? Çfarë mendon që do të lësh ti në këtë botë? Your legacy in this world. My art is my legacy. Dorëzohem është my legacy. Për një çast më ndali zemra. Rrëfimi për te kohës, rikëndimi coveri i DGS Dafinës apo i kujdo artisti tjetër që ka menduar dhe ka jetuar si unë. Gjithçka, mendimet e mia, mendimet i thënë me Alketën. Alketa nuk më ka ftuar mua, sepse unë jam dikush një keqbërës apo një për interes, një pushtetar. Unë e di pse më ka ftuar Alketa, për interesin e bukur dhe të pastër se unë jam një artiste e këngës shqiptare,
që kam kënduar këngën shqipe dhe sidomos gjuhën shqipe. Por të kënduar dhe si Rovena, njeriu që nuk njohin për te artistës. Sot në këtë moment kam 30 tekste të shkruara këngë. Po unë të kam ftuar vetëm si artiste, të kam ftuar si Rovena, njeriu që njohin shumë pak. Atëre, të them diçka Alketa, nëse ti nuk je njeriu, ti nuk je ky artisti që emocionon. Unë dua të falenderoj që ti po më lë të depërtoj në zemrën tënde, se të kam bërë shumë pyetje personale. Po ti e meriton. Faleminderit shumë. Ti e meriton më së miri dhe ti je një nga ata njerëz që njeriu ka shumë dëshirë të ketë miq, edhe ti ketë në zonën e tij të kontaktit, ti ketë aty edhe pse jo të marrë dhe të japi me ta, sepse jeta është marrje dhe dhënje, po ti kërkon pak ndershmëri dhe pastërti dhe në këtë marrje dhe dhënje. Është shumë e rëndë kur ti fillon dhe zbulon që dikush të merr dhe të jep, po nuk e ka me pastërti, le ta themi, ose nuk e ka me atë nuk është i qashtër, nuk është e ke shumë të bukur mënyrën se si e flet gjuhën shqipe, me shumë gjyra, e ke me një leksik shumë të pasur, edhe kjo vjen se duket nga që lexon shumë edhe shiko, dituria është një autoritet shumë i madh. Njeriu i ditur ndihet gjithmonë shumë autoritar. Shumë bukur që e dëgjoj nga një artiste këtë, sepse është fjalë shumë e madhe. Disa pak të ditur jemi, Alketa, të betohem. Ka njerëz kaq të ditur dhe kaq të mençur bota, saqë nëse njerëzit kokboshët që mendojnë që janë dikush dhe diçka, do të arrinin, do të konceptonin këtë dije kaq të bukur të botës, do t'ju vinte turp, po nuk kanë turp. Cikli i famës, Kodër Mal Fush, si e ke përjetuar ti? Ka qenë një ashtu është. Mal rus si në Disneyland jeta. Po ashtu është fama. Fama është e para një fama nuk na përket ne. Po do ne kujtojmë që jemi të famshëm, po fama nuk është e jona. Sepse fama vjen nga të tjerët, Alketa. Në momentin që ti varë emocionet e tua, jetën tënde, pritshmëritë e tua, nga fama ti je i rrënuar. Se nëse unë pres sa do më duan njerëzit, se kjo është fama. Sa të duan, sa të duar trokasin, apo të klikojnë, apo të thonë gjë të mirë, ti s'ke jetuar. Pra nëse famën e ndërton kështu, që të gjitha kenë, fama duhet vi natyrshëm. Jo duke u qerë dhe duke e kërkuar, duke e bërë qëllim në vetëve. Dua të bëhem e famshme. Bryla, gjëra, pislëqe, intriga, prerje kokash. Edhe prerje kokash. Po në historinë e botës ka pasur prerje kokash për të bërë pushtet dhe të famshëm, apo jo? Ke takuar njerëz të jashtëzakonshëm në jetën tënde? Që të kanë lënë bresa, ne jemi ndonjëherë shumatorja, disa njerëz shumë special që kanë lënë shenjë në zemrën tonë. Vazhdimisht takoj njerëz që më lënë bresa. Unë kam takuar shumë njerëz të jashtëzakonshëm, por më vjen keq për ata njerëz që i kam takuar në një moshë kur nuk e kam kuptuar dot çfarë rëndësie kishin dhe se të thuash i kam lënë të shkojnë pa u kushtuar vëmendjen e duhur dhe pa i mbajtur në jetën time fort. Se kisha mundësi të mbaja në jetën time. Një shkrimtar jashtëzakonshëm anglez si fantashens Brian Aldiss e kam takuar kur kam qenë rreth 19-20 vjeç në Tiranë tek Piramida. Ai ishte burri madh atëherë sigurisht edhe ishte me vajzën e tij. Nuk e di, më simpatizoi Brian shumë. Nuk e di pse, ndoshta ju duka vajzë çiltër, me ata anglishtën time, naive, ju duk çudi që në një vend si Shqipëria sapo do dilte nga komunizmi, shumë gjëra të tilla, sepse ishte periudha kur do mbaronte diktatura. Edhe kur unë shkova në Greqi, ai më mori adresën, më shkruajti që këtu. Unë i thash po iki në Greqi, adresën e Greqisë unë e dija se ishte shtëpia jon, dhe ai më shkruajti për një periudhë të gjatë. Dhe unë kam korrespondencën e Brianit, edhe më dërgonte librat e tij, fantashens një gjuhë shumë e vështirë, një anglishte teje e vështirë, sepse ishte fantashens e shkruar, shkrimtar fantashens. Dhe unë nuk e vazhdova korrespondencën me to. Se jeta të merr, puna, gjërat. Dhe kjo ka qenë një nga kur i kthehem një nga pishmanet e jetës time që unë nuk kam vazhduar korrespondencën me këtë burr të madh të letrave angleze. Miniera të mençurisë. Që duhet ngërmuar gjithë jetën se vetëm një skocez. Brian Aldiss është skocez. Dhe mendoj që ka qenë ka pasur një pozitë në klubin e si thua në lidhjen e shkrimtarëve të Anglisë apo të Skocisë. Mendoj. Ka ndonjë frazë të veçantë që të ka mbetur stamp në mendje nga letrat e tij? Jo, ai më duket
letrat më duket janë shkruara me shtyp, sa i kishte që atëherë Kishte makinë shkrimi, nuk shkruante fare me dorë, ishte me makinë shkrimi. Unë kam shumë qejf njerëz që shkruajnë me shkrim dore, ende kur më vjen një letër me shkrim dore, unë emocionohem. Ajo është emocion. Po ai atëherë më tha një gjë shumë e bukur, e cila le të themi është leitmotivi i optimizmit dhe i gjërave të bukura që mua më duket sikur vazhdojnë më ndodhin. Më ftoi atëre, tha hajde do vish me ne te 15 kaçi. 15 kaçi atëherë është një vend si i ndaluar. Tha të bëjmë një gjë dhe unë me atë naivitetin e moshës, që s'ka kishte ndodhur kurrë asgjë, që shkova te 15 kaçi, ndërkohë kështu di se sa sigurim sa kam patur edhe që. Shkova të pija një gjë me vajzën e Brianit, që ishte burr i madh, shumë 60 vjeç, 60 e ca, dhe me vajzën e tij, edhe ulëm nuk mbaj mend se çka kam pirë, një kakao më duket. Ulëm atje dhe ai tha: "Ti tha gjithë jetën tënde, derisa të plakesh tha, do të jesh e dashuruar." Shumë bukur. Kështu ma ka ndjell. Kishin ka bekim. Po, dhe ky është si leitmotiv. Shprehja e Brianit. E ati burri aq të mençur edhe aq të shpenguar, aq të thjesht, sepse nuk e di pse njerëzit e mëdhej janë kaq të thjesht dhe sillen kaq bukur dhe lirshëm me jetën. Tani është pjesa ime e preferuar Rovena Dilo, e intervistës është pjesa e podcastit muzikor, ku unë këndoj ndonjë këngë që kam nostalgji ose kam shumë dëshirë ta këndoj me artistin. Dhe të kam premtuar që ne të dyja do këndojmë greqisht, dhe pse unë nuk kuptoj asgjë nga greqishtja. S'ka gjë, boll që e ndjen. Për ta ndjer muzikën e ndjej dhe edhe muzikën greke ke thënë. E ndjej shumë dhe e pëlqej sepse baba im në gjithë fëmijërinë time me muzikën greke ma ka ilustruar jetën edhe. Po. Që kemi brenda atë në kontekst. Kam nostalgji shumë për Greqi, se kam kaluar një pjesë të mirë të fëmijërisë se baba im jetonte në Athinë dhe unë për shumë vite kaloja verën atje dhe shkoja. I mes Taurea mua e kam shkruar këtu. Hajde se nuk di si shkruaj. Të lutem, mund të ma thuash se çfarë do të thotë kjo këngë? Pra, jam në më të mirën time, lart fare i mes Stapano, jam në më të bukurat e mia i mes Taurea mu. Ja ti me trelane se si agapi nea mu, sepse më ketë shumë ndurti dashuria i mere, i me Stapanu mu prap, jam lart shumë. Le ta bëjmë pak si Tim Burton tek Liza në botën e çuditërave që thoshte la danza de la deliranza fillon tani. Po, bravo. Okay. Kjo është këngë për delirin e dashurisë, pra që dashuria është delir. Dhe është pak gjendje, sigurisht. Do mundojmë të futem në këtë gjendje tani. Kemi kufjet këtu, të lutem mund të ma prezantosh pianistin ton, muzikantin që kemi këtu sot. Sot un kam ftuar Arjan Brahime, që është profesor i Akademisë Arte dhe është një pianist me cilin un kam bashkëpunuar dhe të vazhdoj të bashkëpunoj. Faleminderit që na sollo tu. Super. I mes Stapano mu, i mes Taurea mu, ja ti me trelani se si agapin e amu. I mes Stapano mu, o lajne telia, o erotas moro mu ine psigedelia. Për herë të parë. Këndoj për herë të parë në qare. Εκεί που είπα πως μαράθηκα, σαν λουλούδι ότι έκλεισε και πάει. Ξαφνικά από το τίποτα ερωτεύτηκα και τίποτα στη γη δεν με κρατάει. Είμαι στα πάνω μου, είμαι στα ωραία μου, γιατί με τρέλανες εσύ αγάπη νέα μου. Είμαι στα πάνω μου, όλα είναι τέλεια, ο έρωτας μωρό μου είναι ψυχεδέλεια. Έλα, για σου Αναβίση. Tani kënga numër 2. Patjetër. Prisë ke shumë këngë bukura Rovena, do ndalojmë tek Anavisi vetëm, një këngë shqiptare. Do ta lë solo. Bëjmë dorëzohem mirë apo do ta lëm për në fund dorëzohem? Dorëzohem ëmbëlsirën për në fund. Okej, bëjmë për një çast më dalë zemra, atëherë se është kënga më e bukur atyre që jetojnë dashurinë larg. Kur dashuria janë të mëdha dhe distanca i rrit i bën të mëdha pafund, por kur janë të vogla dashurit i humb, i bën shkrumb, thot Floko. Floko di diçka. Por dhe unë di diçka nga kjo gjë dhe mendoj që kur dashuria është e madhe, dashuria i reziston largësisë, sigurisht jo gjatë dhe përjetësisht, por reziston. Ke jetuar ndonjë dashuri në distancë? Patjetër. Dashurinë time të parë në distancë jetoja, por ajo realizua pastaj, kështu që Çfarë ke bërë ti për dashurinë në distancë? Ke marr avionin, ke ndruar trenat dhe ke shkuar atje ku ishte ai apo e ka bërë ai më shumë për ty?
E kemi bërë të dy atëherë. Kur njëri e bën më shumë se tjetri, diçka nuk shkon, mendoj. Jo, unë mendoj që nuk bën llogari. Njeriu kur është i dashuruar nuk llogarit se kush ka ardhur më shumë apo kush ka ardhur më pak. E rëndësishme është të vinë, të lëvizin të dy. Kur lëvizin të dy tregon që të dy duhen dhe dashuria ekziston nga të dyja krahët. Pastaj secili do në mënyrën e tij dhe gabimi më i madh është kur ti e paragjykon tjetrin ose e gjykon dashurinë e tjetrit. Unë mendoj që njerëzit këtë bëjnë dhe gabojnë. E rëndësishme është që në dashuri të pranosh dashurinë, përderisa ajo ekziston ti e ndjen se ne vetë e dim a ekziston. Dhe të mos e paragjykojmë dhe mos merrem me gjëra të vogla. Ka një matës dashuria, ka një peshore që ti do një dashuri dhe një sakrificë të njëjtë në kthim, apo ti thua që dashuria është e imja dhe nuk ka rëndësi çfarë bën tjetri në kthim. Edhe po mos ketë reciprocitet, unë të dua sepse dashuria jam unë dhe unë kam shumë për të dhënë. Atëherë pse ti duhet sakrifikosh më shumë dhe të ndrosh më shumë trena dhe më shumë avion? Jo, unë nuk thash që kam sakrifikuar unë apo tjetri më shumë. Unë thash që gjërat e vogla, pra nuk po flas për dikush udhton dhe lëviz dhe tjetri nuk udhton dhe nuk lëviz. Po dhe në drejtim të përpjekjeve, që dikush përpiqet më tepër dhe tjetri është pasiv. Në këtë rast, dashuria është e një anshme, nuk është e dy anshme. Kur bën vetëm njëri dhe tjetri s'bën. Kjo s'është dashuri. Rroft muzika që e bën dashurinë më të madhe, po. Edhe kur distanca është e madhe. Le të besojmë këtë version. Po. Sa më pak zemra të vetmuara dhe të lënduara për shkak të kilometrave. Urojmë. Jepi mjeshtër. Më pëlqen shumë kjo këngë. Për një qast më ndali zemra si sheti. Shpirtin sonte ma trazove për sëri. Më kujtohet sa shumë prisja që të ndjeja erën tënde. Kthehu dhe një herë të shija. Ëndra gjumin ma këputi e më zgjoj. Binën kres të ndjeva frymën ku je ti. Puthjet ende janë të nxehta, s'na i fto do t'largësia. Eja mos u fshi vetëm në ëndra. Unë dhe ti lusnim natën që dhe pak të zgjaste, të mos kish agim, edhe dielli fare të mos linte. Vetëm unë dhe ti lusnim natën që pa fund të zgjaste, të mos kish mbarim, edhe dielli atë ditë shuhej, darje të mos kish. Nëse mira kilometra sot na ndaj, mos më thuaj humbi dashuria, më të madhe për largësia. Heja zemrën e të ti përcjellim si dikur. Mos më thuaj humbi dashuria, më të madhe bën. Heja zemrën e të ti përcjellim si dikur. Mos më thuaj humbi dashuria, më të madhe bën largësia. Heja zemër, heja si dikur, si dikur. Bravo Arketa! Me punë dhe me përpjekje. Me punë dhe me përpjekje. Me talent. Ato ti e ke me shumicë. Edhe ti. Po dhe mua një valencë të vogël Perëndia më ka dhënë për të kënduar. Po për të ndjerë më shumë se sa për të kënduar. E di që dua unë të këndojmë tani Gjethen e Dafinës. Nuk e di pse këtë këngë unë e kam dashuruar prej teje. Unë nuk kam jetuar në kohën kur këndoj kjo këngë ata të parë të kësaj këngë, dhe te këngët e shekullit që unë kam prezantuar edicioni i parë, kaq bukur më ka tingëlluar kënduar nga ti. Edhe dua ta këndojmë në një version shumë modest. Unë dua të them dy fjalë për Degën e Dafinës. Unë kam qenë shumë e vogël kur e dëgjova, isha në fillore, edhe isha si këngëtarja e klasës, si këndoja këngët e festivaleve, zysha ime mi linte si detyrë, Rovena do mësosh këngët më të bukura, i nxirte Gazeta Drita gjithë tekstet, edhe unë
Kur e kam dëgjuar Degën e Dafinës të kënduar madje nga Liliana Kondakçi dhe Ema Qazimi, sa ato e këndonin variantin modern, jo lirik, mua më pëlqente më shumë. Nuk e di, po aq fëmijë dhe të mbetet, të lërë kaq mbres një këngë, mendoj që Limos Dizdari është një muzikant i madh, është një kompozitor i madh dhe unë dua ta falenderoj që ka bërë këngë kaq të bukura dhe muzikë filmash kaq të mrekullueshme. Gati. Degën e Dafinës se lëkundi, krahu i një zogu në agim, me një gjethë në buzën fërshëleja, këngët që i zgjonte vetë pranvera. Në qiellin ton prej gjaku ton bleron ti, jo nuk vleron po lulëzon Dafi. Ne deshëm vetëm të lulëzon te kudo jeta, të katër stina ti kish gjithmonë ajo të pleta. Ne si dhurat Dafi në jetën ton, s'kërkuam nga gjaku i terdhur mbi këtë tokë, ato lulësuan në ditë me diell në kokër vetë ti. Ti rritesh lulëzon Dafi. Është një pjesë tek brigji këngës Dorëzohem që kam dëshirë të ma citosh kështu si poezi. Okej. Çfarë thot brigji këngës? Dorëzohem para teje pa një kusht, pa fjalët që veç ti mi thua, pa gjërat që ti bën për mua, s'mund të jem. E lirë pa ty si mund të jem, lirin pa ty përse ta kem. Tani kam dy pyetje. A ka vërtet dashuri pa kushte? Sepse ata që janë prindër thonë që dashuria pa kushte, ajo unconditional love, e vërteta është vetëm për fëmijën, prind fëmia, ajo lloj dashurie. Është dhe dashuri, nuk po flasim. Dhe e dyta, po ka, domethënë një dashuri romantike. A mund të ekzistojë dashuria është atëherë? Sot ka shumë pak dashuri romantike dhe romanticizmi pothuajse është zhdukur si jo vetëm si koncept, por edhe si mënyrë jetese, edhe si mënyrë të menduari. Romanticizmi përket si thua një epoke tjetër. Atëherë kur romanticizmi ekzistonte, njerëzit vrisin veten për njëri tjetrin, apo jo? Ne dim kaq shumë histori të cilat kanë qenë të vërteta, pra kanë bazë të vërtetën dhe janë kthyer në romanet më të bukura të literaturës botërore. Për shkak të vërtetës. Kështu që nëse ti dashuron në mënyrë romantike, ti duhet dashurosh kështu, e dorëzuar. Nëse pastaj fillon hyn llogaria, jo po ta bëj këtë për këtë gjën, për këtë, kjo nuk është më dashuri romantike. Kjo është një, le të themi, dashuri praktike, ose le të themi prakticitet jete, ose lidhje, për arsye praktike. Por dashuria është dorëzim. Çdo të për ty, pyetja dytë, të dorëzohesh megjithëse përpara një burri. Ta duash atë burr me gjithë fuqinë e shpirtit tënd, pa bërë llogari pasojat, pa parë të mirat dhe të këqijat. Nuk është se ato nuk vinë dhe të mira dhe të këqija kur ti dorëzohesh pa kushte. Por nuk ka më bukur se të dorëzohesh me shpirt. E di atë për dashurinë o Zot që shëm një burr që se provoi gruaja kur. E Lazgushit është kjo, Lazgushiane, edhe do të të pyesen në vazhdim të këngës Dorëzohem që do këndosh tani për kënaqësinë time dhe të gjithë njerëzve që e duan në breza dhe kohë të ndryshme. Për ty çfarë do të thotë të dorëzohet një burr? Dorëzimi i një burri, çfarë nuk kupton për ty? Dhe ku ndryshon dorëzimi një gruaje nga dorëzimi i një burri? Nuk ka gjini. Victor Hugo thot, dashuria është reduktimi i gjithësisë në një qenie të vetme. Pra shisa fort do ai. Po kështu do dhe një grua që shkruan bukur për dashurinë. Ose që dashuron shumë bukur. Edhe një grua që këndon bukur për dashurinë. Që këndon bukur për dashurinë, do një lloj, pra nuk mund të ndash gjinit në dashuri. Të dy gjinit kur duan, pra kur dashuron dashuria. Ma kujtove shumë të bukur këtë poezi, nuk dashuroni mund dhe ti, por dashuronte dashuria, një dashuri në fshetësi? Më e fshetë se fshetësia. Lazgushi jon. Na këdo dorëzohem tani, të lutem.
Ti një ditë më kërkosh, të jetoj vetëm për ty, e unë do ta bëj. Ti një ditë më ndalosh, të largohem nga këtu, me një puthje më burgos, e unë do të arri. Ti më pushtove me një herë, as një luftë më sfidoje, kali Trojës nuk t'u desh, brenda zemrës të kaloje. Vetëm ti, jo shumë du si mi heshtur, ke fituar e ke mbetur, si mendimi më i bukur, si dëshira më e çmendur që unë kam. Dorëzohem para teje, pa një kusht, pa fjalët që veç ti mi thu, pa gjëra që ti bën për mua. S'mund të jem e lirë pa ty, si mund të jem lirin pa ty, përse ta kem. Sa vjeç është dorëzohem? Dorëzohem, po bëhet për shumë shpejt 20 vjet. Sa bukur, a? Kush e ka shkruar tekstin e kësaj kënge? Rovena Dilo, muzika e Ndrisina. Është tekst yt. Po ja ka është kaq i bukur. Prandaj është kaq i bukur që ka jetuar, që nga histori e vërtet e bazuar në një true love story, jo? Në fakt unë i kam kënduar se dashuronte dashuria. Do të thënë unë këtu i kam kënduar dashurisë time, siç dashuroj unë. Jo ati, askujt, nuk ka qenë askush në atë moment, jo se nuk ka ekzistuar, por nuk ka qenë person që të më frymëzonte për të shkruar këto. I kam kënduar dashurisë romantike të Rovenës. Po shumë bukur e ke thënë këtë. Domethënë ti kur thuaj që unë për ty do të jetoj, ai thua dashurisë, që për dashurinë do të jetoj. Ti një ditë do më kërkosh të jetoj vetëm për ty. Dhe unë do ta bëj. Po kur dashuria të të thot dikush që ti dashuron marrëzisht, romantikisht, sot nuk do jetosh si për atë do jetosh. Po mendon që me atë do të bësh të gjitha. Pra me atë do duash ti bësh të gjitha. S'ka asgjë për te kësaj mendon? Po ka gjëra, po to vin dal nga dal, por në momentin që ti ndjesh kështu, ti duhet ja thuash njeriu që do. Edhe nëse ne bëjmë gabimin dhe nuk ja themi. Po kur ne duam maksimalisht, sa nuk ndodh vazhdimisht në jetën tonë maksimalja. Nuk kemi gjithmonë optimale. Kupton? Kemi dhe rënje, kemi jeta sjell gjëra. Lumi sjell. Jam shumë e lumtur që po dëgjoj një version tjetër të Rovenës njerëzit sot. Jam kënaqur shumë me ty sot. Ke qenë një dritë në këtë hapësirë të bukur mediatike që kam krijuar dhe si gjithmonë e mbyll me shprehjen që shpresoj që në këtë episod Inspired kemi frymëzuar sa më shumë nga ju. Faleminderit për kohën tuaj dhe faleminderit ty Rovena që ishe kaq e çiltër, kaq e vërtet. Ke një pyetje për mua? Unë nuk kam shumë pyetje për ty. Vetëm një do ta zgjedhësh apo nuk vjen tani? Unë do të bëj një pyetje, Alketa. Sigurisht ka dhe pak humor brenda, se dhe unë do të sfidoj siç më ke sfiduar ti në të gjitha. A je gati të dashurosh përsëri? Idealja do ishte të ridashurosh disa herë me të njëjtin njeri që do shumë, me burrin e jetës tënde. Faleminderit shumë Rovena.